aștept un nici vreau să ne să nu se aducă multe și povăze, multe și povăze din persoane ținii extra dore din ea niște pe voi, spre de bun. Nu ca... Po, më falë, po. E dirë, lidur me ato pavajsit, nuk ka asin rast të tirë, si që ju menduat, si që ju përmëndët, thash, gjo rast të pavajsit është ankimua nga prokurorët, dhe afirmon që gjykatat vendosin gjithmonë çfarë kërkojmë ne, qoftë edhe në lidhje me deklarimet fajtor të subjekteve që dërgojmë për gjykim. Prandaj janë gjykatat, prandaj ka dhe shkallë gjykimi, dhe ne kemi adresuar në çdo rast këto vendime nëpërmjet instrumentit tonë ligjor që kemi ankimin, por nuk ka raste të tilla. Nuk ka raste të tilla. Paktën në vendimin e gjykatës nuk evidentohen raste të tilla. Tani, lidhur me policinë e shtetit, ne punojmë përditë me policinë e shtetit. Për ditë punojnë policinë e shtetit, sepse janë një kategori veprimesh që BKH-ja dhe ne nuk mund t'i bëjmë. Dhe kërkojmë ndihmën e tyre për disa veprime hetimore. Për ditë punojnë me policinë e shtetit. Ajo zgjidhja e një gjetja apo krijimi një nukli, po them, të oficerëve të policisë gjyqësore në policinë e shtetit, me qëllim që ne të tim ku t'i adresojmë procedimet tona mund të bëhet, por aktualisht ne bashkëpunojmë me një strukturë të posaçme në policinë së shtetit. Në drejtorinë e përgjithshme të policisë së shtetit ne bashkëpunojmë me drejtorinë e luftës kundër krimit të organizuar si dhe një drejtori tjetër që adreson në çështjet e korrupsionit dhe krimit të financiar. Me këto dy drejtori ne bashkëpunojmë dhe ata angazhojnë hetimet tona pikërisht është oficerët policisë gjyqësore që janë pra në këtyre dy, po them, seksioneve në drejtorinë e përgjithshme të policisë së shtetit. Kryesisht me policinë e shtetit punojnë, por ka raste edhe me policinë, edhe me drejtoritë e policisë rajonale. Po janë një kategori çështjes që ne nuk mund t'i hetojmë me policinë e shtetit. Sidomos rastet ku përfshihen punonjës të policisë së shtetit. Dhe hetimet tona kanë treguar që sidomos në rastet e krimit të organizuar, eksponentë të policisë së shtetit, madje edhe në funksionet larta në policinë e shtetit, janë të lidhur, nuk po themi të lidhur, kanë bashkëpunuar me krimin organizuar. Kjo referuar edhe çështjeve të deritanishme që ne kemi hetuar dhe varet edhe çështjeve që kemi në hetime sipër. Dhe prandaj është një kategori çështjes tash që ne e hetojmë ekskluzivisht vetëm me pyron kontare të hetimit. Po pa tjetër që bashkëpunojmë dhe bashkëpunojmë fort me policinë e shtetit në hetimet tonë. Për ditë. Dhe kemi një bashkëpunim të mirë me ta. Dhe treta ishte tek rasti i njohë vendimit penale të huaja. Unë e thash vetë dhe adresova si problematikë. Prokuria posaçme nuk ka asnjë lloj kompetence sa i takon njohjeve vendimit penale të dhëna nga autoritetet gjyqësore të huaja në Shqipëri dhe anasjetë. Se në aspektin që e trajtoni ju, unë nuk mund të hyj, unë jam prokuror, nuk mund të hyj tani dhe të gjykoj dhe të vlerësoj një vendim të dhënë nga një gjykatë e huaj. Asnjë s'mund ta bëj këtë gjë. Nuk mund ta bëjmë, nuk na takon neve, nuk na ka dhënë ligji këtë të drejtë të gjykojmë. Ne shfrytëzojmë, nëse për shembull na vjen një vendim penal i gjykatës suaj, jo perfekt njohje, por për qëllime të regjistrimit të një procedimi pasuror, ne kemi dy detyrime. Detyrimi i parë është që a ka vendimi për cilin është deklaruar fajtor, shtetasi shqiptar apo i huaj, dhe për cilin ne mund të regjistrojmë procedim penal, është gjykuar, është dënuar apo një vepër penale që është në kompetencën e prokurisë posaçme? Po. Dhe e dyta, kryen verifikime të paraprake, nëse ka një disnivel mes të ardhurave të ligjshme të tij dhe pasurisë reale që ai zotëron. Dhe ne sot, faktikisht, një pjesë të mirë të këtyre verifikimeve, dhe kjo është një gjë shumë e mirë që na ka ndihmuar jashtëzakonisht shumë në punën tonë, sot ne kemi akses drejt për drejt në shumë database. Dhe shumicën e verifikimeve për qëllime të hetimit, qoftë pasuror, qoftë hetimit penal, e bëjmë drejt për drejt nga zyra me një komandë, me një klik në kompjuterin që hetuesit kanë para. Dhe ky është një avantazh shumë i madh. E parë,
e para se takon shpejtësisë së hetimit dhe e dyta ruajtjes së sekretit të hetimit. Kështu që nuk mundet ne të gjykojmë, nuk na ka dhënë ligji këtë kompetencë që të gjykojmë apo të vlerësojmë vendimet e gjyqësorëve të huaj.